Një prede e paplasur që rezikonte të shkaktonte tragjedi u gjet në shtratin e lumit mat. Ishte një banor i zonës që dha alarmin për municionin, ndërsa kreja e zonës zbuloi edhe dy preda të tjera. Të treja u demontuan me shpërthim të kontrolluar nga forcat gjenjere. Rasti ka ngritur një alarm se në zonë mund të ketë edhe municionet të tjera, ndaj banorve të zonës u kërkohet që të tregohen të kujdesshëm. Të që veprojnë ose punojnë në zonë duhet kenë shumë kujdes, pasi predat tjera mund të ketë gjithë shtrati i lumit. Predat dyshohet se mund të jenë mbetje nga tunelet e municioneve luftarake të kish pazari i vjetër, tunelet të cilat u certifikuan të pastra, pak kohë më parë nga Ministria e Mbrojtjes. Por nuk përjashtohet mundësia që ato të jenë hedhur nga banor, të cilët në vitin 1997 morën municione luftarake nga këto tunele.